familjarët duhet ishin ata që duhet ishin bërë promotor. Edhe në rastin në fjalë, duhet vetëm ata janë munduar. Po thotë dua burrin, prandaj se erdha ka gabim, po e do shko. Është pa diskutim. Jo gabim, por është mungesë e theksuar e kësaj kulture që them unë. Këta mundohen t'i mbajnë të mbyllura dhe t'i menaxhojnë vetë. Derisa ju plasin dhe nuk i... Gjithë problematika është që nëse komuniteti ose ndërgjegjësohet, sa më shpejt a kërkosh ndihmën, aq më e përballueshme dhe aq më e shpejt e trajtueshme dhe e kurueshme është problematika. Nëse ky individi që bëri ato lloj akte që u janë diskutuar, do nga familjarët do ishte raportuar që në fillim, do kishte marrë mbështetjen. Nuk ka rëndësi se te cila qendër, tek e imja, te tjetra varet se kujt takon. Ai do ishte me forcë? Jo, absolutisht. Ne përdorim pa diskutim, pa ai nuk të pranon në gradën ku ka shkuar. Ka pas dhe gratë të leta, ka pas një piknisje, ka pas një ecuriat, gjëndja ti ka qënë prej shumë kohësh. Nuk është befa sa jo, që ti veta e mbyllë dhe thua. Bam, i erdi një ditë të bukur, a i u bë shumë shumë keq. A i kishte kohë që bënte, që ku filloj të vinte kamerat, e të tjera, ato kufizimet dhe izolimet, sepse ka qënë dhe është... Ka qënë në ndikimin e deluzionëve dhe alucinacioneve, pa diskutim, interpretimeve. Qa është janë interpretimet? Interpretime ne në fushën tonë i përdorim që ti e interpreton dyshe realitetin nga ajo se që është në të vërtet. Nëse do ishte, familja do kishte kërkuar. Këtu janë të gjitha llojet e profesionistëve që mund të shkojnë dhe në panesta ofrojmë, se prandaj quhet qendër komunitare. Që në kur pacienti nuk vjen këtu dhe kemi këto rastet e refuzimit, ne shkojmë e bëjmë punën tonë në komunitet, në familje. Këtu janë klinicistët më të vjetër, pa diskutim, psikiatrët me shumë eksperiencë, punojnë social nga 20 sa vjet që të gjithë bashkë do kishin bërë të gjitha përpjekjet që ta bindin për të ardhur dhe për të ndjekur nga ne, siç kemi bërë me shumë raste të tjera. Ne kemi raste shumë të vështira sa i në televizion. Po, do më thonë që kush rast? Do më thonë, për ne, për publikun është një tmerr. Për ne që kemi 30 vjet që punojmë me këtë punë, ditë për ditë me këta lloj pacientësh, për ne është një ditë e zakonshme. Dhe nuk është problemi se zim ne ta menaxhojmë këtë lloj rasti. Është problemi që familjarët nuk vijnë ta bëjnë prezente këtë lloj rasti. Komuniteti nuk vjen ta bëj këtë lloj rasti. Komuniteti duket si stëllik, vetëm nëse bezdisa dhe friksohet vjen. Ky është problemi. Ndërkohë që kjo është detyrim, është kulturë, është normalitet. Por është dhe frika, ka dhe frikë në njëra, dhe janë të lunëshëm, duhet të pranojmë, edhe ju duhet keni frikë vësoj këtu. Pa diskutim, ose ne nuk jemi as imun nga neurozat, jo më nga dhuna e pacient, pa diskutim. Por të gjithë këtu janë trajnuar ndër vite si të menaxhohet një individ në krizë. Prandaj, unë them atoj që stafi është i mirë trajnuar dhe i mirë zhvilluar profesionalisht. Ne kemi pasur raste sepse kur ata janë në krizë, ata nuk e ndajnë dot se çfarë është drejt, çfarë është gabuar dhe çfarë po të bën ty. Unë kam pas pacientë që mbasi e ka bërë ka ardhur ka qartë të kërkoj shumë ndjes. Brenda vetes kur ai është bërë mirë thotë po çfarë kam bërë unë. Problemi është që kur ai është në gjendje krize, ai nuk është në gjendje të gjykojë, është e drejtë apo është e gabuar. Ama ne jemi të mirë trajnuar për të menaxhuar këto lloj situatash. Në të gjithë staf, janë 7 infermierë, janë 4 punojës sociale. Këtu është jemi... gjithë të kapur apo të në paradite? Këtu është nga mëngjesit deri në të darkë, te të darkës. Paka shumë sistemi jo në shkon bashkë me sistemin e mjeku të familjes. Ne jemi me të njëjtat orarën, me dy turnë. Ka njërës të cilët është normale dhe mungoj kultura për shëndetin mendor. Është folur më vonë në Shqipëri këtë. Dhe ka njerëz që mendojnë, po mirë ja e çova, ja u turprova njerëz, ata thotë u turprova do të marrin vesh komshinë të fisi e to. Po a se mos do shërohet thotë ai. Si do e përgjigjesh ti këtyre? Që do thon. Përveç turpit që e hoqëm, tek momenti. Dëgjoj këto. Mos do shërohet. Çfarë çoj këtu? Dëgjoj, këto janë sfidat e gjithë profesionistëve të shëndetit mendor.
ke shumë raste, dhe një person me një neuroz shumë të thjesht vjen me një mungesë besimi. Është pikërisht ky profesionisti që nga seanca e parë, në të dytë, në të tretë, ai arrin të kuptojë që këtu po merr ndihmën e dur, shërbimin e dur, po ndihet më mirë kur del nga zyra dhe vin vet pastaj dhe të kërkojnë me atë insistimin. Pa diskutim që është pjesa psikoedukimit që ne e quajmë, e kemi si aktivitet. Kur vin për herë të parë me këto hijet e dyshimit, pikërisht kjo pra e ndan një individ të zakonshëm që ti ndan problemin kafe nga një profesionist. Mbas një seance dy ai vjen, është ai që thotë kur të takohemi, do ta bëjmë seancën. Pse? Sepse puna që bëhet gjatë seancës për psikoedukimin dhe rezultatet e që ai merr dhe i ndjen, se këtu është gjithë problemi, ai e ndjen në rezultatin që kur del nga seanca parë. Dhe ki parasysh dhe një gjë tjetër, që ne profesionistët e dimë mirë. Të gjithë kemi mekanizmat të mbrojtës. Dikush e ka rezistencën më të madhe, dikush e ka më të vogël. Pikërisht ne jemi aty të heqim të barierat, të vendosim bashkëpunimin, besimin dhe komunikimin. Janë tre parimet bazë në një terapi. Nëse ti nuk je i aftë të bësh to, atëherë ti nuk je profesionist i kualifikuar mirë. Shumë për problemeve që ndodhin në komunitet kanë të bëjnë së fundmi me drogën. Pra, fëmijë, djemë dhe vajza të reja të droguar, të cilët shfaqin probleme shëndet mendor. Familjet e tyre nuk drejtojnë as sekundit derisa ka ndodhur raste që i gjejnë fëmijët të varur në shtëpi. Një tek e sigurt nëse ti nuk kërkon diku ndihmë. Vin këtu për kërkuar ndihmë? Për sa i përket individëve që konsumojnë lëndë narkotike ose drogra, të gjitha llojet dhe gamës së gjërë të përdorimit dhe llojeve të tyre. Pa diskutim që vinë edhe kërkojnë ndihmë. Vetëm kemi një problem shumë të madh në menaxhimin e këtyre individëve, sepse puna është bëhet akoma më vështirë. E para duhet të heqim varësinë, e dyta të trajtojmë atë çfarë mbetet mbas varësisë. Shpesh përdorimi i drogës shfaqet me simptomatik të shëndetit mendor. Dhe nuk arrit dot më as familjarët e individit të kuptojnë çfarë është efekti i drogës dhe çfarë është problemi i shëndetit mendor. Ato mbivendosen, gatrohen tjetra. Në këto raste, ajo që ne bëjmë gjithmonë, udhëzojmë familjarët dhe i ndihmojmë edhe me qendra kur bëhet trajtimi dhe pastrimi nga varësit. Ka qendra të tilla në Tiranë? Po, ka. Biles edhe në këtë toksikologji në spital ushtarak, këtë që ose UTO-ja, kanë qënë më duke dikur dy institucionet private që mereshin, biles i organizonin dhe me punë, dhe më pas paralelisht bëhet dhe trajtimi me psikoterapi, ose ka një gjë, në momentin që personi ka probleme dhe konsumon drogra ditë për ditë, ose rregullisht, ilaçet që jepen në shëndet mendor, medikamentet që jepen në shëndet, nuk mund t'i përdorësh dot. Sepse bëjnë kundër reakcion. Atëherë, në këto raste, këta pacient, çfarë bëhet? Ndërkohë që këta futen në një regjim për të hequr varësinë dhe droga, mbahen me terapi. Që të përballojnë edhe këtë, por dhe të trajtohen për probleme. Ku ndahen pastaj, çfarë? Ka shumë njerëz që këtu? Droga, po, familjar? Po, ta? Biles kemi dhe raste kur na vinë edhe për të marrë vërtetim që janë të pasër dhe nuk kanë probleme. Aha, të shëndetit mendor. Që janë shpeshtuar tani, cilat janë, ku janë shpeshtuar? Njerëzit që vinë këtu në cilin problem? Në cilin nga këto problematikat e shëndetit mendor? Po të shikosh statistikat që ne sa i nxorëm, domethënë, ne i kemi pothuajse të gjithë nga më, por neurozat mbajnë gjithmonë në rekord, pra. Janë shtuar. Po, neurozat gret, po, neurozat janë shtuara. Të prekin çdo lloj moshë. Dhe konsumimi me drograt nga të rinjt. Është ky është. E kemi goxha problem. Ky është shtuar. Është shtuar. Kjo ka qenë një lloj trendi pak a shumë të 5 viteve të fundit. Domethënë nuk është se e kemi tani. Më bëri shumë çudi sepse ajo pritshmëria që ti ke që pandemia do sillte shumë
problematik. Pak a shumë, kemi të njëtin trend, si dhe para pandemis. Pra aty kanë qënë. Edhe një pyetje kam, kam përshtypjen që është kempi, ajo që quhet dalja në komision për disa lloj smundjesh si paraliza e tjera, për shëndetin mendor, nuk ka një lloj kempi në diënin time, ose për smundje të tjera, demenca. Kam përshtypjen, edhe pse për familjet është shumë e rëndë financiarisht, smundja nuk ndihmohet, apo e kam gabim? Si të gjithë diagnozat e ndryshme fizike ose problematikat shëndetit fizik, persona me pafsi të ndryshme edhe shëndetit mendor ka ekzistuar gjithmonë. Nuk e di ndoshta nuk i jeni ju në dieni ose publiku nuk është jo, në dieni. Jo, okay. Por gjithmonë ka ekzistuar ndihma për dhe pafsia e kufizuar për problemet e shëndetit mendor. Ka një gamë të gjerë të çrregullimeve të shëndetit mendor që fitojnë kriteret për aftësinë e kufizuar. Që janë psikotikët, që janë depresioni rënd madhor, çrregullimi bipolar i të dyja tipeve dhe të tjera e të tjera. Këto marrin. Kjo listë dihet nga profesionistët dhe nga instanca që merren me kempin. Jo, para se të dalin në kemp, individët... Të dalin në kemp, më thëmë, këta. Pa, njërës. pa. Para se të dalin, kalon në një sistem vlerësimi. Gjdo vit. Në dhe ne po flasim, aty është duke zhuar një komision për këtë gjë? Kjo është komision mikësor. Mikësor. Për pacientët tanë që marrin ndihmë ekonomike. A jo, jo, e ti për qarë o pysja në fakt e qartë. Nuk pra, përveç se marrin, fitojnë kempin për paraftësi në punë, është dhe një ata marrin edhe ndihmë ekonomike. Po flas kur nuk kanë fare asnjë lloj viti pune. E kuptoj. Po pyes gjithashtu për shtimet e rasteve ose paktën në diënin tim, shtimet e rasteve demenca, Alzheimer, këta marrin ndihmë ekonomike? Ja, ja, nuk përfshihet kjo. Jo, këta quhet normalitet, sëmundje peqërie, çfarë? Si ka mundësi që këta? Këto e para njëri janë persona që kanë dalë në pension, sepse po të shikoshin që grup moshën që kjo uaj, këto uaj çrregullim me shprekin është nga 60 e ca, 65, 70 e sipër. Kështu që ka pension. Pra këta kanë dalë në pension. Nëse do kishim rastet që shkenca i përmend të uaj raste dhe janë shumë të rralla, po që kemi një demencë ose një Alzheimer ose një shumë të hershme që është shkaktuar nga XY në njërën tjetër, pa diskutim. Gjithmonë është problem, rëndësishme është, a është ky person i aftë për të punuar apo jo. Dhe ky person që vlerësohet, pavarësisht një liste të gjithë problematikave që të gjithë çrregullimeve që ne e kemi atë listë dhe e dim se kush e përfiton. Nuk është kjo rëndësishme. Rëndësishme është që ky person futet në proces vlerësimi nga psikiatri, nga psikologu, nga punonjës social. Dhe bëhet një vlerësim biopsikosocial për individin, për para se të shkojë në KMCP. Ku shikohen kushtet sociale, gjendja e tij psikologjike, testohet statusi mendor, bëhet, shikohet në që fazë të rregullimi i tij. Ki parasysh, një depresion mund të aprofitoj kemi vetëm për 6 muaj, sa është në gjendje shumë të rënduar dhe është i pa aftë për punë. Mirë, dhe... Edhe kjo ndo? Po, aman, mund të jepi vetëm një vit, sa të rikuperohen. Pastaj vitin tjetër do kalosh prapë në vlerësim. Pra ti nuk e merr kempin njëherë për gjithmonë. Ti je në proces gjithmonë për të parë, sepse nuk është qëllimi hajt ju japim kemp. Puna është hajde ti trajtojmë, ti ndihmojmë. Ti ndihmojmë dhe ti riabilitojmë dhe ti nxjerrim në jetë, të përballojmë jetën. Ky është gjithë qëllimi. Shumë faleminderit zonja Doksani. Kënaqësi që ju takova, që më hapët derën, se në fakt unë erdha rastësisht tash të di çfarë ndodh te kjo qendra që është këtu në Rrugicë. Dhe kuptoj që qendra të tilla janë shumë të rëndësishme dhe njerëzit e kanë një derë ku trokase. Faleminderit. Faleminderit ju dhe do doja që me të vërtetë emisione ose bisedat të tilla të zhvillohen sa më shumë në televizor, sa më shumë të sensibilizojnë masën. Gazetarët dhe televizioni është shumë i fuqishëm për përhapjen e një informacioni
dhe problematika. Kështu që të doja të ishin më të shpeshta që njerëzit me vërtet të dinë që ekzistojnë qendrat, janë, kanë 30 vjet që punojnë, mund të gjejnë ndihmë për çfarë do lloj problemi dhe profesionistët janë gati për të ndihmuar në çdo moment.